Păi de el! Ce ai după, bre? Nuk jem după, nu ndërgjën tarimet. Po ce ai după? Po, qaq shpejt, po du me orë të zejna me marë që i drejnës. Aaaa... Te auto zejna, i hypa që i sojna që s'mu prit ke marë. Mer, nëse dëni me blik jetë të mira, Krishtin Ferizaj, në rrugën kryesore, që ku i ka sa dush ke edhe këtë, e kamiona, vesh një aeroplan për mungaj ke. Tash, nëse une meti kena blik jetë të auto zejna, atë pëse më s'ke blik edhe ju. Ju garanton cilësi, kualitet, gjithat mirat, edhe vetura me kualitetin edhe garancionin prej kilometrave të utje. Ska po duke, po që një vupin me arget edhe me qiltu me angër. Apo me? Atër auto zejna, ju pret, klienta ndërru, ndrime, shqitje, tona mundësit i keni. Mirë po, nëse me një kualitet vetur të auto zejna, edhe kjo e pranon një vetur që është me gjitha kvalitative që nuk merë për të lefar vetur aty. Sepse nëse une ku marë një vetur të mirë të kjo dhe kjo duhet mi adha një vetur të mirë, apo me? Po. Atëhere, ju pret auto zejna, 049-160-352. Auto zejna, Ferizaj, në qitë numër, këtu mujna muzatet, vini e blini kjerën, e lenit vjetrin, e mërni të rjun, e mërni partë me veti, e jepnin në auto zejnë, ju pret me sinceritet dhe kvalitet. Ka auto zejna, shimja petë.